1300 punonjës të operatorit të shpërndarjes e energjisë elektrike do të jenë në gatishmëri për të siguruar furnizimin me energji elektrike të qytetarëve gjatë ditëve të festave të fundvitit. Vëmendje do t'i kushtohet sidomos linjave që kanë rëndësinë më të madhe në mënyrë që të shmangen defektet. Rreth 1300 punonjës në teren për riparimin dhe eliminimin e sa më shpejt avarive. Përparësisht është dhënë fidrave që ushqejnë hidrovorët, spitalet dhe institucionet e rëndësisë veçante. Në këto grupet e terenit janë nga dishmëri të plot, duke filluar që nga data 24 dhjetor. OSHE i bën thirrje qytetarëve që të shmangin përdorimin e elektroshtëpiakeve në orarin e pikut, i cili korrespondon me orën 19 deri në 20 të darkës së ndryrimit të viteve. Mos kemi defekte në natën e ndryrimit të viteve, sepse defektet në atë ditë mund të jenë më të shpeshta për arsye të ngarkesës së rrjetit. Dhe do ju lutem sa që në orarët e pikut ata të konsumojnë energji, por në mos i lejmë gjërat të gjitha pajisjet e tyre në prizat. Shpesh qytetarët janë përballur me ndërprerje në energjisë elektrike gjatë darkës së vitit të ri, dhe kjo si pasojë ngarkesës së lartë në linjat e tensionit. OSHE garanton se do të mbajë nën vëzhgim linjat ku mendohet të ketë defekte, me qëllim riparimin e menjëhershëm.